Pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare, kreu demokrat Lulzim Basha i është rikthyer takimeve me strukturat e PD-s në të gjithë vendin, të cilat përngjajnë me ato të fushatës elektorale. Ndalesa e parë ishte në Durrës, aty ku qytetarët me votën e tyre do të sjellin në parlament 5 deputet demokrat, por krye opozitari vijoi me të njëjtën deklaratë se nuk do të njohë rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit. E qartë si ky diell që shndrit që ky rezultat nuk do të pranohet kur. Dhe për kë mendon? Se 25 prilli është mbarimi i betejës tonë për t'i siguruar dursakëve gjithë shqiptarëve të ardhmen që meritojnë në vend të masakrës mbi demokracinë, mbi familjet e tyre, mbi bizneset, mbi të ardhmen e tyre, e ka gabim. Beteja jonë vazhdon e do të vazhdoj deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi. Basha përsëriti akuzën se Rama bleu votat në bashkëpunim me bandat e Durrësit, por tani topin e ka larguar nga fusha e vet. Kjo është një sfidë për drejtësinë e re. Kjo është një sfidë për institucionet zgjedhore ku dje janë depozituar kërkesat për pavlefshmërinë në 9 qarqe dhe rivotimin në 9 qarqe. Është KQZ dhe njëti kas i cili me urdhër të Edi Ramës prishi fletën e votimit, pasi prishën kushtetutën dhe pasi miratuan në mënyrë antikushtetuese ndryshimet e 5 tetorit. Kritikat që i kërkojnë ndërheqjen si shenjën e marrjes së përgjegjësisë për humbjen në zgjedhje, Basha u dërgoi një mesazh. Një gjë është e qartë, që ju keni patur dhe keni përgjegjësinë dhe mundësinë për të vendosur kush ju përfaqëson dhe kush ju drejton. E keni patur në të kaluarën dhe do ta keni përsëri shumë shpejt. Po ndërsa ju them këtë, po ju them që nuk ka në shtëpinë tonë asnjë të tepërt. Mendimet, idet konstruktive, kritikat konstruktive vetëm na ndihmojnë dhe ne duhet t'i mirpresim. Në takim ishte Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste që mori mandatin nga listat e PD-s, i pare me saleatve që i ka kërkuar publikisht Bashës të pranoj humbje dhe të reflektoj. Gjithkush ka mendimet, kontributin, investimet, sakrificën, të mirat, të metat dhe gabimet e tija po të saj. Këtu pa diskutim, bëj pjesë edhe unë.